Përshëndetje, sot do të flasim për asimptotat e funksionit, ndryshe asimptotat e funksionit ose kjo pikë e studimit e grafikut quhet edhe si sjellja e funksionit në skajet e fushës së përkufizimit ose në skajet e domenit. Atëherë, kjo është njëra nga pikat më të rëndësishme në studimin e grafikut të funksionit, cila shpesh caktohet me njerë pas caktimit të domenit të funksionit, mirë po, mundet edhe të caktohet si pas radhës pas vlerave ekstreme. Atëherë, për të caktu këtë pikë, duhet një nivel i avansuar i njohurive nga vlerat kufitare e funksionit, ose limiti i funksionit, dhe njohuri të mira për derivatin dhe teoremën e L'Hopitalit. Atëherë, së pari, do të thonë duhet të caktohet fusha për kufizimit ose të shqyrtohet domeni i funksionit, kurse pastaj të niset dhe të caktohen asimptotat e mundshme të funksionit. Atëherë, çka duhet të gjejmë konkretisht? Do të thonë kërkohen tre lloje të asimptotave. Do të thonë asimptota horizontale, ose së pari, me thanën, është në vertikale, se me njëherë asimptotat vertikale mund të caktohen, dhe me thanë, asimptota potenciale vertikale mund të caktohen nga domeni i funksionit. Dhe thanë, asimptota vertikale asimptota horizontale dhe asimptota e pjerët. Ata shkojmë më rën, më thonë për asimptotën vertikale, se të shënojmë nën A, asimptota vertikale. Atëherë, asimptotë potenciale vertikale, do të thonë, mund të gjenden të ndërprerjet e grafikut, do të thonë, ku fusha e përkufizimit ka atë ndërprerje. Atëherë, të themi nëse pika, nëse funksioni ka ndërprerje në pikën x baraz me a. Atëherë, pa tjetër duhet të shqyrtojmë se si sillet funksioni në ndonjë rrethin të kësaj pike. Do të thonë duhet të caktojmë dy limite. Limit i f për x-it kur x-i tenton te a-ja plus epsilon kur epsiloni tenton në 0. Dhe duhet të caktojmë limitin e f për x-it kur x-i tenton në a nga ana e majtë. Këtu x-i tenton nga kak a-ja nga ana e gjatë, kurse këtu nga ana e majtë. Kur epsiloni tenton në zero. Pak të përmisë këtu. Kur epsiloni tenton në 0. Dhe nëse zgjidhjet e këtyre dy limiteve janë plus infinit ose minus infinit, atëherë drejtëza x baraz me a është asimptotë vertikale. Më thënë është asimptot vertikale. Por, nëse e fitojmë dhe një numër si zgjidhje, atëherë funksionit të nëtonë kak a i numër si pas epsilonit. Vetëm kujdes, duhet që dhe se cila ndërprerje e grafikut, duhet pa tjetër të gjenden të dy limitet. Dhe më thënë, x, kur x i tenton k
ka a-ja nga ana e gjatë dhe nga ana e majtë. Normal, nëse ndonjë funksion në ndonjë interval aty nuk është i përkufizuar, atëherë nuk ka nevojë të gjendet ai limiti i asaj ane. Edhe këtu, për shembull, edhe këtu në sqarim, qofse fusha e përkufizimit, do të thonë x x-i tenton ka a-ja nga ana e gjatë, dhe ajo epsilon rrethin, do të thonë nga ajo an, funksioni nuk është i përkufizuar, atëherë s'ka nevojë të gjendet ai limit. Në B, asimptota horizontale. Këtu kërkojmë dy limite. Limiti i f për x-it, kur x-i tenton në plus infinit, dhe limiti i f për x-it, kur x-i tenton në minus infinit. Edhe këtu, nëse si zgjidhje i fitojmë, e fitojmë dhe një numër, për shembol numërin a, atëherë, drejtës a y baraz me a, është asimptot horizontale. Është asimptot horizontale. Mirë po, nëse fitojmë plus infinit, ose minus infinit, atëherë themi se funksioni, ose grafiku i funksionit, nuk ka asimptot horizontale. Në C, asimptota e pjerët, asimptota e pjerët, atëherë, asimptota e pjerët është drejtëza y baraz me kx plus në. Kjo është forma eksplicite e një drejtëze, ku ajo drejtëz paraqet asimptotën e pjerët. Atëherë, me çka është e barabart k-ja? K-ja është e barabart me limit, kur x-i tenton në plus pa kufi, i f për x, t'i e për x, dhe në ja, është e barabartë me limit, kër x i të nëtën në plus pa kufi, i f për x minus kx. Këtë formë caktohet, k ja edhe në ja. Vetëm të shënojmë këtu x i pak më mirë. Këja dhe me. Edhe këtu, dhe më thonën, është e nevojshme të që këtë të dy limite të caktohen edhe për plus infinit edhe për minus infinit. Sidomos të funksionet e përbëra, ku mundet të ndohë se mos të ketë asimptota të funksionin nga të dyja anët. Tëre, filloj me detyrën e parë. Sakto asimptotat e funksionit. Ypsilon, x në 4-or, minus 4, si e për 1 minus x 4-or. Atëherë, qënëm zgjidhje, s'pari thamë, nisemi nga fusha e përkufizimit, ose nga domeni. Atëherë, këtu e këna një funksion thyesor, që nënkuptan se
Emëruesi duhet të jetë i ndryshëm nga 0. E shënoj. 1 minus x katror i ndryshëm prej 0. Se pjestimi me 0 nuk ka kuptim. Atëherë prej këtu, këtë 1 minus x katror e zbërthejmë si 1 minus x herë 1 plus x të ndryshme prej 0. Atëherë që ky prodhim të jetë i ndryshëm prej 0, duhet që secili nga këto dy shumëzues të jetë i ndryshëm prej 0. Atëherë 1 minus x i ndryshëm prej 0 dhe 1 plus x i ndryshëm prej 0. Edhe këtu x-in që tronon, atëherë kemi x-i i ndryshëm prej 1-shit dhe edhe këtu 1-shin që tronon minus 1. X-i i ndryshëm prej minus 1-shit. Shënojmë fushën e përkufizimit ose domenin. X-i element prej minus pa kufi deri te minus 1-shi. Union prej minus 1-shi deri te 1-shi. Union prej 1-shi deri në plus pa kufi. Ndryshe, këtë domen mundemi ta shkrujmë edhe si domeni i funksionit. Krijet numrat real pa numrat minus 1 dhe 1. Çka tregon kjo? Tregon se te pika minus 1 edhe 1, funksioni ka këputje, ka ndërprerje. Atëherë, funksioni ku ka këputje ose ku ka ndërprerje, aty mund të jenë potencialisht asimptotat vertikale. Atëherë, e shënojmë x baraz me minus 1 dhe x baraz me 1. Më thënë, këto janë pikat ku duhet të kërkojmë asimptotat. Asimptotat vertikale. E, se a janë këto të dyjet asimptota vertikale ajo, e vërtetojmë me anë të limiteve. Atëherë, ku i patëm këtu, duhet të gjejmë limitet e një anshme, dhe me thonën, edhe nga anë e gjatë, edhe nga anë e majtë. Kjo anësha e pika, kur x-i të në tënë a, x-i të në tënë të minus 1-shi edhe të 1-shi. Atëherë, e shënojmë. Limit, kur x-i të në tënë të 1-shi, nga anë e gjatë, dhe me thonë 1 plus epsilon, kur epsiloni të në të në 0. Kemi x në katëror minus 4, si e për 1 minus x katëror. 1 minus x në katëror. Bërës. Që nëjmë limit, kur x të në të në të njëshë, sparin e për këtë pik, e gjemë limitet e një anshme, dhe që nëjmë x në 4 orë, minus 4, këtë e zbërthejmë, këtë nakë nuk për zbërthej, se këtu edhe me tentu x të njëshin, në me thonën, nuk ka dhe një problem, mirë, po këtu ka problem se pjestimi me 0 duhet mu evitu. Atëherë e shënojmë, se mundim edhe këtu me zavinsu me 1 plus epsilon, prapë rezultatit dhe linjit, po përshka këtë logaritjeve ma tjeshta, këto nartë, nuk e zavënsojmë me 1 plus epsilon, për e zavënsojmë vetëm se me 1, kurse po është e zavënsojmë në vend të x-it 1 plus epsilon. Mirë, për njëherë, të zbërthejmë, 1 minus x, 1 plus x. Atëherë, limit, ose direkt me i zavënsojmë, vetëm se të të shënëm x 1 plus epsilon, kur epsiloni të në të në 0. Atër e thamë këtu, s'kemi nevoj me bo me 1 plus epsilon, vetëm se me 1, e shënojnë 1 në 4 orë minus 4, kurse këtu, e kemi 1 minus në vend të x-it, zavënsojmë 1 plus epsilon. Herë, 1 plus në vend të x-it, 1 plus epsilon. Atëherë, 1 në 4 orë është 1, 1 minus 4 është minus 3,
E shënoj minus 3. Kurse këtu e kemi. Këtë liromu prej klapës, ose hajt një altë, shënoj më mirë. Ose direkt, 1 minus 1 është 0. Dhe thonë, për mundi me, dikush mësë me pas qartë, për shënoj 1 minus 1, minus epsilon. Se ki minus e janë ndryshan antarëve brenda klapës. Mirë me shku hapas hapi, edhe këtu e kemi 1 plus 1 plus epsilon. Atëherë, e kemi kështu. Varaz, minus 3, 1 minus 1 eliminohet, edhe 1 plus 1 është 2, në shënojmë këtu, klapa ka mejtë minus epsilon, 1 plus 1 është 2, mirë po, kur epsiloni është 0, kjo jetë 2, në herën 2. Pse pela këtë, këtu nuk pezaven se i 0 e këtu po, shka përse ta diskutojmë se, minus, pjesë 2 për minus është plus, atëherë, 2 herë 0 është 0, 3 thyje për 0 është plus pa kufi. Dhe thonë, qëllimisht e lash këtë minus epsilonin që ti pjestojmë shenjat. Minus pjesë 2 për minus është plus, 3 thyje për 0 është plus pa kufi. Atëherë, dhe thonë, vim për fundim, se, kur x-it të nëtonë, kak njëshin nga anë e gjatë, fë pre x-i të nëtonë ose shkonë në plus pa kufi. E gjojmë ishte limitin, kur x-i të nëtonë të njëshin nga anë e majtë, kur epsiloni të nëtonë në 0. X në 4 orë minus 4, 1 minus x në 4 orë. Edhe këtu. Limit, kur x-i të nëtën të njëshin nga anë e majtë. Ta shku më pas të fërë. Kur epsiloni të nëtën në 0, është një këtu. X në 4 orë minus 4, 1 minus x të jepën herë 1 plus x. 1 minus x herë 1 plus x. Edhe këto e zavënsojmë. Thamë në altë të nëmëru si mundemi të zavënsojmë direk një ishin. 1 në 4 orë minus 4. Kurse këtu e kemi 1 minus e. Shtë x-i të në tënë të 1 minus epsilon. 1 minus epsilon. Edhe këtu, 1 plus 1 minus epsilon. 1 në 4 orë është 1, 1 minus 4 minus 3, edhe këtu, i kemi 1 minus 1 plus epsilon, 1 minus 1 plus epsilon, kurse këtu i kemi, dë minus epsilon. Edhe këto eliminohen, 1 me minus 1, edhe kjo, kër epsilonit të nëton në 0, kjo jetë 2, jetë minus 3, tu dhe me thonën jetë plus epsilon, herë 2. Se kur epsiloni të nëtën në 0. Këtu nuk qëllimisht të thamë shënojmi, nuk e zavënsojmë në herë me 0, që të pjestojmë shenje. Atëherë, minus, pjestu për plus është minus, e kjo, kur epsiloni të nëtën në 0, 2 e 0, 0, 3 e për 0 është pa kufi. Atëherë, shka vërtetum se,
kur x-it e nëtën ka njëshin nga ona e majtë, fë për x-it e nëtën në minus pa kufi. Shka vërtetum se drejtëza x baraz me 1 është asimptot vertikal. Tani të vërtetojmë për drejtëzën x baraz me minus 1, a është asimptot vertikal ajo. Nësi e kujtot të fusha e përkufizimit, kër e kemi caktu fushën e përkufizimit, kemi thonë se janë asimptota vertikale, potencialisht mund të jetë asimptota vertikale. Pse? Se mund të ketë ndërprerje, mirë të mos të jetë asimptot. Për këtë arsye, masi të vërtetojmë me limitet e njëanshme, atëherë themi se kjo drejtëz është asimptot vertikal. Le gjejmë për limitin x në 4 minus 4, 1 minus x 4, është x-i të nëtën të minus 1-shi nga anë e gjatë, kur epsiloni të nëtën në 0, kur epsiloni të nëtën në 0. Shme, limit, kur x-i të nëtën të minus 1-shi nga anë e gjatë, kur epsiloni të nëtën në 0. Edhe këtu e zbërthejmë njëjtë, x në 4 minus 4, 1 minus x, këta e zbërthejmë si 1 minus x, 1 plus x, edhe e zavënsojmë. Shti, e kemi x në të nëtën të minus 1, minus 1 në 4, minus 4, edhe këtu, e kemi 1 minus, e në vend të x-it e shenojmë minus 1 plus epsilon. Herë, e kemi 1 plus, në vend të x-it e shenojmë minus 1 plus epsilon. Baras. Atëherë, edhe këtu, minus 1-shin 4 është 1, 1 minus 4 është minus 3, edhe këtu është 1, minus i këtë në vendarë dhe janë dëshën shenjën, dhe më thënë kjo bëhet plus 1, minus epsilon, edhe këtu jetë 1, minus 1, plus epsilon, dhe plusi nuk janë dëshën shenjën. Edhe këtu, shofin shka kemi të ngjashme, ose të kundërt, 1 me minus 1 eliminohen, edhe shënojmë, minus 3, kjo është 2 minus epsilon, herë, epsilon. E këtu, epsilonin e kena 0, 2 minus 0 është 2, edhe kjo e ka plus, dhe më thonë minus pjestu, për plus është minus, e shënaj minusin, edhe këtu, kër x-i të nëtën në, kjo epsilonit të nëtën në 0, kitë kjo bëhet 0, 3 thje për 0 është pa kufi. Edhe limitin, kër x-i të nëtën ka këtë minus 1-shin nga anë e majtë, x 4 minus 4, 1 minus x 4, kur x-i të nëtën të minus 1-shi nga anë e majtë, kur epsiloni të nëtën në 0. Shënaj limit, kur x-i të nëtën të minus 1-shi nga anë e majtë, kur epsiloni të nëtën në 0. Shënaj x 4 minus 4, 1 minus x, herë 1 plus x. Edhe këtu, të nëmru si zavënsojmë direkt minus 1-shin, minus 4, e këtu, e kemi 1 minus, në vend të x-it zavënsojmë minus 1 minus epsilon.
minus mi minus epsilon. Edhe këtu. 1 plus me vend të x-it minus 1 minus epsilon. Barës. Minus 104 është 1, 1 minus 4 është minus 3. E këtu e kemi 1, e minusi ja u bën shenjat e kundërta. Më thanë, plus 1, plus epsilon, edhe këtu është 1, e plusi nuk ja ndryshon shenjat, minus 1, minus epsilon. Atëherë, nishi me minus nishin eliminohen, dhe kemi minus 3, edhe këtu e kemi 2 plus epsilon, herë, këtu ka mejt minus epsilon. Edhe këtu, logaritmi për epsilonin 0, 2 plus 0 është 2, eshte, kjo është plus 2, kjo është minus epsilon, plus herë minus është minus, e minus pjestu për minus është plus. Atër, kjo është 0, 0 herë 2 është 0, 3 thje për 0 është pa kufi. Qka vërtetum se të dy drejtësat, x baraz me minus 1 dhe x baraz me 1 janë asimptota vertikale. Tash, do të gjejmë asimptotën horizontale. Vetëm këtu asimptotat vertikale, këtu e shënojmë. Horizontale. Tanë, duhet të gjejmë limitet, limitin e f për x-it, që kjo e patëm këtu, kur x-it e në të në plus pa kufi edhe në minus pa kufi. Mirë po, këtu, vetëm se funksionin më të shënojmë cilë ashtë, x në 4 orë minus 4, 1 minus x në 4 orë. Edhe këtu, për mos më lodhë me gjetë, veç e veç, edhe kur x-in të tënë në minus infinit edhe x-in të tënë në plus infinit, pasi që e kina x në 4 orë, edhe plus infinitin edhe minus infinitin i qëtë, dhe më thonën, i bën pozitiv, dhe më thonën, edhe këtu, se e dimi se gjdo numër negativ, kur ngritet në 4 orë, e për numër pozitiv. Atëherë, dhe të shënoj, kur x-i, të në tonë në plus minus infinit, se i njëti rezultat në delë, vlera i njëti. Atëherë, shënëm limit, kër x të në tonë në plus minus pa kufi, e këtu, kemi x 4 orë, të jetë 1 minus 4 të jetë për x në 4 orë. Edhe këto një x 4 orë, jetë një thje për x 4 orë, minus një, barës. X 4 orë me x 4 orë e thjeshtojmë, edhe këto, vlera e këti limitit e dimi që është konvergjër në 0, se për bëhet pa kufi në 4 orë është pa kufi, 4 thje për pa kufi është 0, edhe ki limit këtu është 0. Atëherë e shënojmë. I kemi 1 minus 0, 0 minus 1. Kemi 1 thje për minus 1, që është minus 1. E thamë, kur në dalë vlera e këti limitit numër, atëherë, drejtëza ypsilon baraz me atë numër, e ajë numëri, ku thash këtu në fillim, baraz me a, minus një shenë është që ajo aja,
drejtë e za y barazme është asimptot horizontale. Atëherë, e shënoj drejtë e za y barazme minus 1 është asimptot horizontale. Është asimptot horizontale. Edhe këtu. Te asimptota e pjerët, ta duhet ta keni parasysh, më thonë gjithmonë kjo vlen për të gjitha llojet e funksioneve, më thonë, kur funksioni ka asimptot horizontale, atëherë asimptot të pjerët nuk ka. Të pjerët nuk ka. Edhe këtu, më thonën, skematikisht, do është sistemi këndrejt koordinativ, edhe i shënoj pikat karakteristike që pat ndarprerje të minus njëshe edhe të njëshe. Këto është x-i, y-i, y baraz me minus një. Këto të minus njëshe edhe të vizatoj asimptotat vertikale. Në është në këtë formë. Kjo është asimptot vertikale, edhe kjo është asimptot vertikale, edhe asimptota horizontale. Edhe këto i shënojmë. X baraz me minus 1, x baraz me 1, edhe kjo është y baraz me minus 1. Atëherë, çka nuk kuptojmë këtu? Se, kur patëm x-i tëmë tënë të njëshi, ka njëshi nga ona e gjatë, y-i shkon në plus pa kufi. Sonë, x-i, kur tentoje, ka njëshi nga ona e gjatë, y-i tenton në plus pa kufi në këta unë këtu. Tu e kemi, kur x-i tenton ka njëshi nga ana e majt, y-i tenton në minus pa kufi. Atëherë e kemi, kur x-i t'i afrohen njëshin nga ana e majt, y-i tenton në minus pa kufi. Tjetër, kemi edhe këtu. Kjo pjesë këtu. Kur x-i tenton tek minus njëshi nga ana e gjatë, y-i tenton në minus pa kufi. Atëherë kemi tek minus njëshi nga ana e gjatë, y-i tenton në minus pa kufi. Edhe, kur x-i tenton ka minus njëshi nga ona e majt, y-i tenton në plus pa kufi. Atëherë, kur x-i tenton ka minus njëshi nga ona e majt, y-i tenton në plus pa kufi. Edhe, më thonëm,
drejtë za y barazës me minus 1 është asimptot horizontale. Edhe këtu, për me pa ma qartë se shkajnë këto asimptotët, e shofim në GeoGebra. E shënojnë ypsilon baraz vija thesore x në 4 minus 4 thyje për 1 minus x në 4. Edhe i shënojmë ato drejtëzat x baraz me minus 1 x baraz me 1 edhe y baraz me minus 1 minus 1. Që këj kemi këto asimptotët, e dimim edhe për kufizimin e asimptotët, e asimptotës, asimptotët është një drejtës ku grafiku i funksionit i afrohet shumë afër asaj drejtës, mirë po kur nuk e prek atë. Atëherë, edhe këtu, që këj kemi kur x-i tenton kah njëshin nga ana e gjatë, fë për x-i shkon në plus pa kufi. Kur x-i tenton kah njëshin nga ana e majtë, fë për x-i shkon në minus pa kufi. Kur x-i tenton kah njëshin nga ana e ka minus njëshin nga ana e majtë, fë për x-i shkon në plus pa kufi. Kur x-i tenton kah minus njëshin nga ana e gjatë, fë për x-i shkon në minus pa kufi. Edhe këtu, kur x-i tenton në minus pa kufi, edhe f për x-i tenton kah minus njëshi. Kur x-i tenton në plus pa kufi, f për x-i tenton kah minus njëshi. Për këtë arsye, drejtëza y baraz me minus 1 është asimptot horizontale. Kjo ishte sqarimi për me pa, ose për me pas ma qartë, se shka kemi gjetë. Vazhdoj me detyrën në B. E kemi ypsilon baraz me vija thesore x 4 minus 5 x plus 7 vija për x minus 2. Edhe këtu, ngjajshëm si të detyra në A, caktojmë domenjët. Edhe këtu, x-i duhet të jetë i ndryshëm prej 0-s. Prej këtu, x-i i ndryshëm prej 2-shit. Atëherë, drejtë za x baraz me 2, potencialisht mund të jetë asimptotë vertikale. Më thonë, vetëm se ta caktojmë këtë domenin, ta shënojmë se domeni e funksionit është nga minus pa kufi dherë të dyshi, union prej dyshi dherë në plus pa kufi. Ose, domeni e funksionit të gjithë numrat real pa numrin 2 e njëta. Ashtë, vetëm se shënimi e ndryshëm. Atëherë, e shënojmë për asimptotën vertikale. Se, duhet të vërtetojmë a është x baraz me 2 asimptotë vertikale. Shënojmë asimptotën vertikale. Më thonë, në detyra tjera, do të shënojmë shkurtesë, të më të asimptota vertikale, asimptota horizontale dhe asimptota e pjartë. Por mësë në upë komë shënu. Tërë e shënojmë, limit, x në 4, minus 5x plus 7,
Thì e për x minus 2, kur x i të në tënë, ka dyshe nga ana e gjatë, kur epsiloni të në tënë 0. Baraz, limit, kur x i të në tënë të dyshe nga ana e gjatë, epsiloni të në tënë 0, tham të numru si mundemi me zalensu, direkt, kemi 2 në 4 orë minus 5 herë 2 plus 7, kurse këtu e shënojmë në vend të x-it e shënojmë 2 plus epsilon. 2 plus epsilon minus 2. Baraz, atëherë, këtu e kemi 2 në 4 orë 4, 4 plus 7 11, minus 5 herë 2 10, 11 minus 10 është 1, edhe këtë 2 me minus 2. 2 me minus 2 eliminohen, edhe që këtë përshkrujmë direkt plus 0. Plus epsilon, ose edhe njëherë për ma qartë, 1 tjepër plus 0. Atëherë, plus, pjestu për plus, është plus, një thje për 0 është infinit. Dhe gjemë edhe limitin kër x-i të në tënë ka dyshin nga ana e majtë. Limit kër x-i të në tënë ka dyshin nga ana e majtë, kër epsiloni të në tënë në 0. Edhe këtë, x4 orë minus 5x plus 7, x minus 2. Limit, kër x i të në tënë ka dyshin nga ona e majtë, kër epsilon i të në tënë 0, edhe e zavinsojmë. 2 në 4 orë, minus 5 herë 2, plus 7, kërse këtu e zavinsojmë, 2 minus epsilon x, 2 minus epsilon, minus 2. 2 me minus 2 eliminohen, edhe shënojmë, edhe kërë rezultat ishte i barabart me 1, këtu ka metë minus epsilon, edhe këtu, 1 thje për minus 0, plus pjestu për minus është minus, 1 thje për 0 është infinit. Qka vërtetum se, thamë, kër dalin limitet për asimptotën vertikale, kër dalin limitet plus infinit dhe minus infinit, atëherë ajo pik, pas x baraz me a, në këtë rast x baraz me 2, është asimptotë vertikale. Edhe shënojmë drejtëza, x baraz me 2, është asimptotë vertikale. Asimptotë vertikale. Tani gjejmë asimptotën horizontale. Edhe këtu, duhet të gjejmë limitin kër x-i të më tënë në plus minus infinit. Edhe këtu, e shënojmë funksionin x4 orë minus 5x plus 7, dhe për x minus 2. Dhe këtu, limit, kër x e të më tanë në plus minus infinit, një x 4 orë këtu për parë,
Rokën klapën, jetë 1, minus 5 theje për x, plus 7 theje për x katëror, dhe të një x për parë, edhe kemi 1 minus 2 theje për x. Barës. Atëherë, 4 ori me këtë x-in thjeshtohet, atëherë ky limit 5 theje për plus minus pa kufi, më thonë është 0, edhe kjo 7 theje për pa kufi në 4 orë është 0, edhe kjo është 0. Re shënojmë, tu ka metën këtu 1, këtu 1. E shënojmë limit kur x-i tenton në plus minus infinit, e këtu e kemi 1 minus 0 plus 0 është 1, një herë x është x, x thije për një herë 1 është x. Barës. Edhe këtu, tam për mësë më shkujtë dy herë, se kemi mujtë në vejti me pa njerë plus infinit edhe njerë minus infinit, atëherë kur x-i tenton në minus infinit, në plus minus infinit, atëherë zavendësojmë në vend të x-it plus minus infinitin që fitohet plus minus infinit. Mirë po, shka thamë për asimptotën horizontale? Kur të na dalë vlera e limitit plus minus infinit, më thanën, nuk ka asimptotë horizontale. Nuk ka asimptotë horizontale. E nga pas dalë numër, atëherë ajo drejtëza ishte asimptotë horizontale. Pasi që nuk ka asimptotë horizontale, atëherë shqyrtojmë se a ka funksioni asimptotë të pjerët. Se thamë, kur ka asimptotë horizontale, nuk ka asimptotë të pjerët. Tërë vazhdojmë. Shënojmë. Asimptota e pjerët. Shofim se a ka kjo funksion asimptot të pjerët. Tham se drejtëza y. Baraz me kx plus n është asimptota e pjerët. Përshkrujmë e shkurtesë. Asimptota e pjerët. Atëherë, k-ja e barabart me limit i f prej x, thije për x, kër x-i tenton në infinit, dhe n-ja limit i f prej x-it minus kx, kur x-i tenton në plus infinit. Edhe këtu, thamë duhet të shqyrtohen të dy rastet, edhe në plus infinit edhe në minus infinit, mirë po thamë masi që funksioni nuk është shumë i komplikum, mund të përdorim për një herë plus minus infinit. Atëherë e gjejmë k-ja, barazme, limit, limit e f prej x dhe për x, kur x i tenton në plus minus infinit. Baraz, limit kur x i tenton në plus minus infinit, f prej x i në patëm, x 4 orë, minus 5x plus 7 dhe për x minus 2, x 4 orë, minus 5x plus 7, thije për x minus 2, thije për
x edhe këtë e kemi thys të dyfisht limit kër x i tenton në plus minus infinit njëherë x katëror minus 5x plus 7 është x katëror minus 5x plus 7 edhe këtu x herë x është x në katëror minus x herë 2 2x barazë limit kër x i tenta në plus minus infinit kemi një x katëror për para jetë 1 minus 50 për x plus 70 për x katëror 70 për x në katëror edhe këtë një x katëror për para këla pës jetë 1 minus 20 për x 1 minus 20 për x edhe këtu se njerë x katëror është x katëror edhe këtu e kemi katërori me x e tjeshto 2x 2x atëherën shka bëjmë këtu i tjeshtojmë x katëror me x katëror ki limit të në të në 0 lera e limitit se thysës në 0 vlera e kësaj limitit kësaj thyrsës është 0 edhe e shënojmë barez këtu e kemi 1 1 minus 0 plus 0 është 1 1 herë 1 është 1 edhe këtu 1 minus 0 1 1 herë 1 është 1 e 1 thje për 1 barez me 1 shka gjetëm se këja është 1. Ta gjejmë në janë. Në janë është e barabartë me limit kër x i tenton në plus minus pa kufi i f prej x minus kx që kërë kemi në janë. Barës. Dhe shënoj limit kër x i tenton në plus minus pa kufi kemi këtu f për x i është e ke që kërë zavën su kemi x katëror minus 5x plus 7 thije për x minus 2 minus kë herë x kërë në kemi një herë x barëz limit kër x e tenton në plus minus infinit atëherë e gjejmë shëllëpërën për x minus 2 edhe për 1 është x minus 2 atëherë x minus 2 pjesë 2 për x minus 2 është 1 një herë kjo shprejkje është kjo shprejkje e shënoj x katëror minus 5x plus 7 minus x minus 2 pjesë 2 për 1 është x minus 2 herë x më thë në shumim x herë x minus 2 barës edhe të shumim ose është ta ka me në pak limit kër x i tenton plus minus infinit kemi x katëror minus 5x plus 7 minus x herë x është x katëror minus herë minus plus 2x thje për x minus 2 edhe atë x katëror me x katëror i eliminojmë
jazme. Limit kur x i tenta në plus minus infinit. Edhe kam e këtu. Minus 5x plus 2x është minus 3x. Plus 7. Thyë për x minus 2. Baraz. Limit kur x i tenta në plus minus infinit. Kemi një x për parën, klapës, në nxjerrën, që në minus 3 plus 7 thje për x. Edhe këtu një x, jetë 1 minus 2 thje për x. Barët, x me x thje shtohën, vrera i këti limitit është 0, limiti x e thjesës është 0, edhe kam vetë, këtu minus 3 plus 0 është minus 3, minus 3 herë 1 është minus 3. Edhe këtu, 1 minus 0 është 1, 1 herë 1 është 1. Minus 3, pjestu për 1 është minus 3. Shka fitum se, në është minus 3. Atë, drejtë dhe, y, baraz me, kx plus në, y, atëherë, 1 herë x plus në e këna minus 3. Y baraz me 1 herë x është x plus herë minus është minus 3. Kjo është asimptota e pjerët. Asimptota e pjerët. Atëherë, për të vizatu, këtu formë skematike, spari sistemin kam drejt koordinativ, x, y, asimptot vertikale e patëm, asimptot vertikale x baraz me 2. Shënoj, shënoj këtu, dhe tjetë pak. Dhe tjetë këtu një ishë, këtu dyshë. Tërë. Kjo drejtës është asimptot vertikale. E, çka tham të kjo drejtëzë, edhe asimptotën e pjertë, mirë po s'pare njëre, duhet të vizatojmë asimptotën e pjertët, edhe e kemi x baraz me minus 3. Tërë s'pare, e morim x në 0, x edhe y. X i 0, y është minus 3. E, kur ta morim x i 3, y është 0. Ma letë është për me vizatu drejtëzën, tuk e gjithë pikprerjet me boshtet koordinative. Atëherë, s'par edhe këtu një pikë në duhet, këtu 3 ishë, 1, 2, 3, edhe këtu, minus 1, minus 2, minus 3. Edhe këtu 2 pika, x e, vetëm se këtu, x e 0, y e minus 3, x e 0, minus 1, minus 2, minus 3, është kjo pik, edhe x e 3, y e 0, është kjo pik. Edhe, kjo drejtës vizatojmë njërë më mirë. Është asimptota e pjerët. Edhe këtu, kur x i tenton ka këdyshin nga ona e gjatë, y në plus pa kufi. X
kur tenton k2 nga ana e gjatë, y i shkon me plus pa kufi. Në në shënojmë, y-i në plus pa kufi. Dhe më thëmë, këtë anë grafiku i afrohet kësaj drejtë. Kurse, kur x-i tenton k2 nga ana e majtë, y-i shkon me minus pa kufi. Tërë, kur k2 nga ana e majtë, y-i shkon me epsiloni shkon në minus pa kufi. Tare shënoj këtu në minus pa kufi. Edhe këtu, për me pas ma qartë, se edhe këtu, kjo është drejtëzë, epsilon x minus 3. Kjo është drejtëzë, x paraz me 2. Çofim me gërgjever. Ypsilon paraz x katëror minus 5x plus 7 x katëror minus 5x plus 7 thyë për x minus 2 shofim këtë grafik i paraqesim asimptotët x baraz me 2 shofim ashtë asimptotë shofim që po që kur x i tenton k2 dhe më thënë që kërë kemi x baraz me 2, kur x-et e afrohen 2-shi, dhe më thënë tentojnë kak 2-shi, y-i tentojnë kak plus pa kufia. Kur x-et tentojnë kak 2-shi nga ona e majt, y-i tentojnë kak minus pa kufia. Dhe më thënë se nata është plus pa kufi, të poshtë është minus pa kufi. Qofim edhe asimptota e pjarët. Y-i baraz me x minus 3. X minus 3. Shofim se edhe kjo është asimptote e pjerës se shofim kjo lakurje e afrohet në kësaj drejtës. Edhe në këton, edhe ku qkojën plus pa kufi, edhe në minus pa kufi. Kur x e qkojën minus pa kufi, e afrohet nga kja unë, kurse, në më thonë edhe, fëpër x e qkojën në minus pa kufi. Kjo në minus pa kufi, po drejtë e drejtëzë, y baraz me x minus 3, jo në minus pa kufi. Tërë, vazhdojmë me detyrën qëtërë. Detyra e dytë. Cakto asimptotat e funksionit. Në në e kemi ypsilon x herë lënë në katëror x. Zgjidhje. Tërë, së pari e gjejmë fushën e përkufizimit, domenë. E dimi se, këtu, të këtë domen, në pengon, në thojze me thonë në pengon, lënaja. E dimi se lënaja është e përkufizum për x-in më e madhe se 0. Të reshënojmë, x më e madhe se 0, nga përkufizimi për logaritmin. E tërë, për i këtu e rjasë se, domeni e funksionit është prej 0-ës dhere në plus dherë në plus pa kufi. Qka të regon kjo? Kjo të regon se duhet të kërkojmë
limitin vetëm nga ana e gjatë. Do të thonë kur x-i tenton kak 0 nga ana e gjatë. Se me kërku nga ana e majtë, atëherë nga ana e majtë e zeros funksioni nuk është i përkufizuar. Kështu që nuk ka kuptim, nuk ka logjikë të kërkohet një limit në një pikë që nuk i takon fushës së përkufizimit. Për këtë arsye, do të thonë, duhet të gjendet sipas domeni që mbas domenit të bazohemi se a ja vlen të gjenden limitet në një pikë të caktuar ose jo. Atëherë. Shënojmë asimptota vertikale. Asimptota vertikale. Hamë me shkurtesë për shënojmë. Atëherë. E gjejmë. Limit. Kur x-i tenton kak 0, x-i tenton kak 0, e mirë për nga ona e gjatë. E x herë lënë në katëror x. Edhe këtë. Këtë të zavendësojmë për x-i 0 plus epsilon, lënë në katëror 0 plus epsilon. Atëherë, çka vërejmë? Vërejmë se edhe këtu epsiloni tenton në 0. Atëherë, 0 plus 0 është 0. Në të në kena këtu është 0. Herë, edhe këtu 0, 0 plus 0 është 0, e lënë në katëror 0. Atëherën, që të anë është pas qëraj pak, në të kuqë, lënë në katëror e 0, është se kërse me shënu, lënë 0, kretë në katëror. Mirë për, atëherë, këtu e këna lënë e bëjës, baraz me x. Kjo transformohet si e në fuqi x baraz me 0. Atëherë, e këto bëjën, bëjën e kemi 0, që këto, baraz me b. Të bile të shënoj, këto, sa për së qërim, kjo është 0. Atëherë, ishte, sa duhet të jetë x-i, që kjo rezultat të jetë 0. Të reshenojmë, këto, e në minus infinit, është e barabart me 0. Pse? Të këtu për të shenojmë, bëhet një thjepër e në infinit, baraz me 0. Pse? Se e në infinit është infinit, një thjepër infinit është infinit. Atëherë e shënojmë, më thëmë, kjo ka në, më thëmë, minus pa kufi, në në tikë vlerë e kësaj në në zeras ka në minus pa kufi, e shënojmë, minus pa kufi, mirë për në katëror, minus pa kufi në katëror. Tëmëse këta, si së qarim, këke. Atëherë, kjo është, vetëm se të shënojmë këtu, 0 herë pa kufi. Se minusin 4 orë bëhet plus, pa kufi janë 4 orë është pa kufi. Kjo është prekje e pa përcaktuar. Atëherë e gjojmë me anë të L'Hopitalit. Përdorim L'Hopitalit. Atëherë e shënojmë limit, x-i tenton kak 0 nga ona e gjatë, kër epsiloni tenton në 0, x herë lëna në katëror x. Të rëshënojmë limit, kër x-i tenton kak 0 nga ona e gjatë, epsiloni tenton në 0, këtë mund të rëshënojmë si lëna në katëror x,
tjetër, një tjetër x. Sepse x i shumëzon me këtë, fitohet kjo tjetër 1 është kjo shprehje. Tere, këtu mund ta përdorim L'Hopitalin se kjo tham është shprehja pa kufi tjetër, pa kufi se. Tham kjo është pa kufi, një tjetër 0 është pa kufi, kjo është pa kufi tjetër. Pa kufi, atëherë përdoret L'Hopitali. E shënoj limit, kur x-i tenton në 0 këtë ona e gjatë, kur epsiloni tenton në 0, atëherë. Spari kjo derivohet si pas fuqijës. Atëherë, 2 lënë x herë, derivati i l në x-it është 1 tjepër x. Tashmë direkt përgjejmë derivatin, mos ta shënojmë edhe një herë. Edhe këtu nga tabela e derivateve, derivati i 1 tjepër x është minus 1 tjepër x katëror. Minus 1 tjepër x katëror. E keni të tabela e derivateve. E shifni derivatin e 1 tjepër x-it e keni minus 1 tjepër x në katëror. Baraz, e shti këtu. Plus thje për minus është minus 2 thje për një 2 2 shënë e shënojmë për parë edhe shënojmë limit kur x-i tenton ka 0 e nga ona e gjatë kur epsiloni tenton në 0 edhe këtu e kemi 1 thje për x 1 thje për x 4 kur shumëzojmë këto thjese dy fisht x-in 4 në altë x herë një është x, x 4 pjestu për x, thonën është x. Më thonë kjo jetë, që kur ti thjeshtojmë, mështë të thjeshtojmë me fjallë, në ne kemi të të shërojmë dhe njerë, këtu ka metë në lënë e x, kurse këtu ka metë një një thje për x. Se ki x-i me këtë katërorin thjeshtohet, nëse të thjeshtën me një gjertë kuqë. X-i me këtë katërorin thjeshtohet. Barës. Edhe këtu. Njëjtë e kemi. Këtu është pa kufi. Edhe këtu është një thje për 0 është pa kufi. Atëherë kena pa kufi thje për pa kufi. Për sëri e përdorim L'Hopitalin. Një limit. Vetëm se minus 200 të shënim fillim. Minus 2. Një limit kër x-i tenton në 0. Kak ona e gjatë, kur epsiloni të në ta në 0, shte e kemi kështu. Derivati i l në x-it është një thje për x, kurse, tham, derivati i një thje për x-it ishte minus një thje për x katëror. Minus një thje për x në 4. Edhe të, kemi minus 2, limit, eshte, këtu, plus pjestu për minus, është minus, eshte, minus 1 ishe del para limitit, kër shumëzojme minus 2 ishe në bëhet plus 2, në më thonë këtë, minusin për para mundë me të fshim. Kemi. Këtë. Në shënojmë këtë formë. Të pak. Kër x-i. Të në të në 0. Këtë ona e gjallë. Epsiloni. Të në të në 0. Edhe e kemi, kësë thëmë kjo minusit del për para, bërë plus, është x katëror,
Herë një është x katror, njëherë x është x. Edhe këtu. Thjeshtoj katrorin me x-in. Edhe jetë 2 herë limiti x-it, kur x-i tenton në 0, ka anë e gjatë, epsiloni tenton në 0. Atëherë zavendësojmë. Në vend të x-it 0 mund të zavendësojmë. 2 herë 0 është 0. Atëherë, shka u vërtetum. Vërtetum ose të regum se funksionin nuk ka asimptot vertikale. Pasi që nuk dol as plus pa kufi, as minus pa kufi. Funksionin nuk ka asimptot vertikale. Atëherë, caktojmë asimptotën horizontale. Asimptota horizontale. Atëherë, këtu, thamë se duhet të gjejmë limitin e f për x-it, kur x-it tenton në plus pa kufi edhe në minus pa kufi. Mirë po, nga domeni. Çka tregon domeni? Domeni thotë se funksioni është i përkufizuar nga zeroja në plus pa kufi, dhe më thonën, kurse në minus pa kufi nuk kemi nevoj, nuk ka kuptim, nuk ka logik të kërkojmë limitin kur x e tenton ka minus pa kufia, shkaku se në këtë interval, prej 0 deri në minus pa kufi, funksioni nuk është i definuar. Atëherë duhet të gjejmë vetëm se limitin e f për x-it, kur x-i tenton kak plus pa kufija. Tërën, e shënojmë, limit, x herë lënën 4x, kur x-i tenton në plus pa kufi, në barës. Atëherën, këtu e kemi x-i të në tonë në pakufi, e shënër infinit, herë, edhe kjo është, ishte lënë i pakufi, e së është pakufi, më thënë e kena pakufi herë pakufi, se pakufi e në 4 orë është pakufi, herë e kemi pakufi herë pakufi është, pa kufi. Çka të regon kjo se funksioni nuk ka asimptot horizontale. Asimptot horizontale. Kërkojmë asimptotën e pjarët. Asimptota e pjarët. Këja ishte limit. Edhe këtu nuk kërkojmë kur x-i tenton në minus pa kufi, vetëm në plus pa kufi. Shka këj domenit. F për x, dhe për x. Edhe këtu. Limit kur x-i tenton në plus pa kufi, f për x-i është x, herë lënë në 4 x, thye për x. X me x thjeshtohen, edhe jetë barazme, limit i lënë në 4 x, kur x-i tenton në plus pa kufi. Edhe këtu, e kemi limiti i, limiti i lënëjes kër x-i tenton
Në pakufi është pakufi, pakufi janë 4 orë është pakufi, të me thonë e shënojna plus pakufi. Qka të regon kjo? Kjo të regon se mjafton vetëm se njana mos tjetë numër ose të kajo ose nëja, funksionin. Funksioni nuk ka asimptot të pjellët. Asimptot të pjellët. Shka të regon kjo? Të regon se formë skematike. Të regon që këtu pak hapsin më shumë. Këtu. X, Y, tërë, vetëm se, kur X e të në tëjke, kak 0 e nga ona e gjatë, edhe F për X e të në tëjke kak 0, dhe me thonë, i afrohet 0 së funksioni këtë, dhe të bëjmë me shigjit. Thonë i afrohet 0, po nuk bëhet 0. Shaku se domeni thot, prej 0 dhe në plus pa kufi mirë, po pa 0. Qalim, dhe ta për, në këtë anë nuk ka funksion. Më thonë, grafikë dhe tjetë vetëm në anën e gjatë, prej 0 dhe në plus pa kufi, dhe më thonë, këtu nuk ka funksion. Ta na të shmanë domenin, edhe këtu dhe ta të regoj me GeoGebra. Y barëz me x herë lëmë x në 4 orë. Të mëse pak të shëllë. X herë lëmë në 4 orë x. Lëmë në 4 orë x. Qekoj kemi funksionën, grafikën e ti, ku të regon se kur x i të në tënë kak 0, nga ona e gjatë, f për x i të në tënë të 0, asim të të vertikale nuk ka, horizontale nuk ka, as të pjerët nuk ka. Vajzdojme, me kjo ishte të tyra e dytë në nëllë, në në bë. Kemi epsilon lënë x minus 2 thije për x plus 1. Atëherë spori të në shënëmi zgjidhje edhe të caktojmë domenin. Atëherë shkaku se kemi të bëjmë me funksionin lënë, dhjetë që logaritmonti duhet të jetë maj mas se 0. Për këtu e shënojmë, x minus 2, thje për x plus 1, maj mas se 0. Edhe në videon të pikat e infleksionit, nëse e keni vërejt, së pari kërë e gjetëm një pik të infleksionit, e diskutova vetëm se për x minus 2 shenë maj madhe se 0, mirë po, në pjesën tjetër, kur ishte për konkavitetin edhe konveksitetin, e diskutova me tabel, fushën e përkufizime, dhe më thonë,
se duhet më përfshi edhe x plus 1. Edhe këtu, me anë të tabeles, për përmeni këta se dikush mund të shofë atë domenin në fillim, pa i ka qenë për mu diskutu vetëm se pika infleksionit që nuk përfshiet prej të x minus 2 që më e madhe se 0. Kurse në vazhdim të detyrës e keni të video e kalume edhe me tabel komplet domenin e ati funksion. Edhe këtu në gjashëm dhe të veprojmë, dhe të shënim tabelën, një për x minus 2-shin, x plus 1-shin, komplet funksionin, edhe e shënojmë pikat ku mundet të fitohet 0, minus 1, 2, edhe këto është plus pa kufi. Tare i shënoj. X minus 2, x plus 1, x minus 2 thje për x plus 1, e shënojmë. Këto është minus pa kufi, minus 1, 2, edhe të vazhdojmë këtu, plus pa kufi. Atë më dhe pak të regulloj. Këtu. Shta. Atëherë. E kemë. E mërmi minus 2. Se i takon këti intervali. Minus 2, minus 2, minus 4 është numër negativ. Minus. Mërmi numërin 0. 0 minus 2 është minus 2, numër negativ. Mërmi numërin 3. 3 minus 2, 1 është numër pozitiv. Mërmi numërin minus 2. Minus 2 plus 1 është minus 1, negativ. 0 plus 1 është 1, është pozitiv. Mërmi 3, 3 plus 1, 4 është pozitiv. Terkena pjesë të mëtu. Minus pjesë të për minus është plus. Minus pjesë të për plus minus. Plus pjesë të për plus është plus. Mërmi ato intervale ku vlerë e këti herësit është pozitiv. Ashtë kjo intervale edhe kjo intervale. Tërë e shënoj domini. Funksionit është prej minus pa kufi dherë të minus 1-shin union prej 2-shin dherë në plus pa kufi. Kjo është domen. Atër, shka nga të regon kjo? Kjo nga të regon se drejtës atë x baraz minus 1 dhe x baraz me 2 mund të jenë asimptota vertikale. Në më thënë asimptota vertikale. Atëherë, mirë po, qka nëmë kuptan kjo? Se duhet të gjejmë limitet e njanshme. Mirë po, cilët jenë të limitet e njanshme, për me pasë më tjartë, për shembol, kemi kështu, që këtu dhe të shënoj, sistemi këndrejt koordinativ, edhe x i minus 1, edhe x i 2, këtu 1, këtu 2. Asimptotat vertikale, kemë këto, potencialisht, alas e kemi vërtetu se a janë nuk janë. Edhe, qka nën të kuptan kjo? Nën kuptan se funksioni
është i përkufizuar në këtë pjesë. Dhe më thënë këtu. Këtu ka grafik. Edhe këtu ka grafik. Se thot ka grafik. Prej minus pa kufi dherë të minus njëshi. Edhe prej dyshi dherë në plus pa kufi. Kurse në këtë pjesë nuk ka grafik. Dhe më thënë këtu. Shënojme. Nuk ka. Nuk ka funksion. Atëherë, cilët limite duhet me i kërku? Duhet të kërkoj limiti kur x i tenton kak minus njëshin nga ona e majtë, dhe me thonë, 1 minus epsilon edhe 2 plus epsilon. Atëherë, gjejmë. Limit kur x i tenton kak dyshin nga ona e gjatë, dhe me thonë, shënojmë. 2 plus epsilon, se nga ona e majtë nuk ka logik të kërkohet kur funksioni nuk është i definuar këtu. Të reshenojmë, limit i lënë x minus 2, tjepër x plus 1, kur epsilon të në të në 0. Atëherë, duke e ditë se funksioni ln është funksioni vazhdueshëm, më thënë nuk është i ndërprerë, ose nuk ka këputje, ose është i vijueshëm, atëherë mundem të ndërrojnë vendet lënaja dhe limiti. Atëherë, e shënojmë. Lënë. Limit, kër x i të nëton të dyshin nga ona e gjatë, kër epsilon i të nëton në 0, x minus 2 dhe për x plus 1. Baraz, e shënaj. Lënë, e shte, këtu e kemi. X-i të në tonë këtë dyshë, dhe më thonë e shënojmë 2 plus epsilon minus 2 tjepër të e shënojmë 2 plus 1 se mund, dhe më thonë nuk ka dhe një problem. Nësa e pëshënë, 2 plus epsilon, plus 1. Barës. Eshte, këtu e kemi, 2 minus 2, eliminohen, edhe këtu e kemi, barës, kemi lënë, kemi plus epsilon, thyë për, eshte, epsilon një është 0, 2 plus 0 plus një është 3, barës, eshte, kjo është 0, 0 thyë për, përshënaj këtë, lënë, 0 thyë për 3, është lënë e zerës. E lënë e zerës, e të qarova pak ma herët, është e barabart me minus pa kufi. Shka vërtetum? Vërtetum se kur x i të nëton kak dyshin nga ana e gjatë, fë për x i shkon në minus pa kufi. Në është në këtë formë këto. Jo. Lakolja, ose grafiku të në tënë kak minus pa kufia. Ta gjejmë limit kër x i të në tënë kak
minus 1 nga ana e majt, kur epsiloni tenton në 0. I lënë x minus 2 thje për x plus 1. Njëjtë edhe këtu veproj me lënë, i ndrojnë vendën, pasi që lënë e është funksion i vazhdueshëm, ose i vijueshëm, lënë limit x minus 2 thje për x plus 1, kur x-i tenton të minus 1 nga ana e majtë, epsiloni tenton në 0, lënë, edhe shte zavecoj. Minus 1 minus epsilon minus 2 thje për vend x-it që në minus 1 minus epsilon plus 1. Tupi zavecoj të djetë se nuk ka do një kalkulim për mu kompliku, kemi mujtë direktu me zavecu vetëm se minus 1, nuk ka problem. Të rëshënaj, lënë, e shtë këtë, minus 1, minus 2 është minus 3, këna minus 3, minus epsilon, e epsilon një është zemë, minus 3, minus epsilon, e minus 1 me 1 eliminohen, edhe jetë, minus epsilon. Atëherë shënojmë lënë, e shtë këtu është minus 3, minus 0 është minus 3, edhe këtu është minus 0. Atëherë, këtë kjo është minus 3, minus pjestu për minus është plus, edhe 3 thje për 0 është pa kufi. Të rëshënëm, lënë e pa kufijës. E lënë e pa kufijës është pa kufi. Qka të regon kjo se, kur x-i të në tënë kak minus 1 nga ona e majtë, fë për x-i të në tënë në plus pa kufi. Këta. Më thoni gjëtëm, drejtët, x barës me minus 1 dhe x barës me 2, asimptota vertikale. Asimptota vertikale. Ta që të shofim për asimptotën horizontale. Asimptota horizontale. Gjejmë limit, ku x i të në tënë, në plus minus, infinit, më thonë, edhe në minus infinit mund të tentoj edhe në plus infinit. Edhe shënojnë, limit i lënëjës, x minus 2, dhe e për x plus 1. Edhe këtu, thamë funksioni lënë është funksioni vazhdueshëm, kështë që lënëja me limitin mund të ndrojnë vendet, shënojnë, lënën, limit, kër x i të në të në plus minus infinit, x minus 2 dhe e për x plus 1. Edhe këtu, lënë, limit kër x i të në të në plus minus infinit, një x për para, jetë x minus 2 dhe e për x, edhe këtu, x, x plus 1 thje për x. X me x thje shtohet, edhe vlera e këti limiti x e thysës është 0, edhe x e thysës është 0, atëherë e kemi kështu, lënë, lënë,
kemi x diye për x. Vetëm pak, ja këtu x falni. Së një lëshën. Se këtu është një dhe më thënë. Edhe këtu, edhe këtu. Një, edhe këtu është një. Eshte një minus 0 është një, një herë një është një, edhe këtu një plus 0. Një plus 0 është një, një herë një është një. E, lënë, një thje për një është një, e lënë i njëshet është 0. Shka nëmë kuptan kjo? Nëmë kuptan se kur drejtë za y baraz me 0 është asimptot horizontale. Horizontale. Asimptot horizontale. Çka nuk kupton kjo? Nuk kupton se kur x-i të tentoje në plus pa kufi, me thonë, f për x-i i afrohet 0-s, dhe me thonë këtë formë këtu. Lakorja dhe të këtë prafërsisht. Këtë formë, edhe këtu. Këta e definon në ndihmon për ta përcaktu se anonën e poshtë me atësi për me të kësaj drejtës y baraz me 0, se lakorja është në këtë formë, dhe me thonë vjen deri te y baraz me 0, për i këtu. Pasi që nuk mundet me dërë në këtë anë grafiku, shkau ku se atëherë nuk dhe tjetë asimptot, atëherë dhe të apreje këtë drejtës. Në kjo është x-i, y-i. Asimptota horizontale. Atëherë, e shënoj asimptot të pjarët nuk ka. Asimptot të pjarët nuk ka, sepse ka asimptot horizontale. Edhe këtë dhe ta demonstroj me GeoGebra, vetëm se funksionin të mojmen, x minus 2 thje për x plus 1 lëna. Y baraz me lëna jashtë jashtore x minus 2 të këtë ishte po x minus 2 thje për x plus 1 x minus 2 thje për x plus 1 x plus 1 Shikojmë, ku e kemi këtu? Asimptotën horizontale. Kur x-i tenton në plus pa kufi, y-i i afrohet tenton kak 0. Thonë, kemi edhe këtu. Kur x-i tenton kak minus pa kufi, thonë, i afrohet kësaj drejtës y baraz me 0. Edhe këtu. Vetëm se ta shënojmë edhe asimptotat vertikale, x baraz me minus 1, x baraz me minus 1, që kërë kërë, kur x-i të nëton kak minus 1 ishin nga ona e majt, fë për x-i të nëton në plus pa kufi, edhe këtu, kur x-i, x baraz me 2, edhe këtu, kur x-i të nëton kak 2 ishin nga ona e gjatë, fë për x-i të nëton në minus pa kufi.
Kjo ishte për këtë grafik, të ishin asimptotat vertikale dhe asimptota horizontale. Atëherë, kjo ishte e gjitha për sot, deri në videot e radhës, mirëmbajtje.